Me ne në studio zonja Edrina Demo, mirë më gjezë zonjë për gjejse në bibliotekën komtare. Nami janë bëllur dyrë dhe i më të redhët qeshore, diskutuam pak më para, janë zhvillimit e fundit. Dje zonja për Sida Slani ishte një konferencë për shtypë për të reguar për gjithë shka ka ndodhur e vërteta që ne duham të dim është cili është nivelli dëmit, pas zjarët të përmbytja. Atërë, Vetëm afro pak të mikrofonit se po, nuk duhet vuajn shumë, po, po, po vuajn po. mjaft po me mua shikoj. Sepse nuk ta. kemi mësuar ndoshta me radio. Ëm oh. um, <coughs> Ditën e shtunë kanë uh, është evidentuar prania e ujit në ambientet e bibliotekës në katin e poshtëm, është një dhomë izoluar. Ëh mm -hmm. uh, menjëherë u morën masat, u lajmërua gjithë stafi, uh, kemi qenë aty që në orët e para që jemi lajmëruar që minutat e para, Jemi bërë zinxhir, kemi marr gjithë librat, sigurisht siguria e stafit ishte e para, pasi e pam që nuk ishte prani të, të niveleve të larta të ujit, sepse vetëm librat ne pam vetëm lagështirë në libra dhe më njëherë i transportuam librat që ishin të lagur, zinxhir njëri pas tjetrit deri në ambientet e katit të sipërm të bibliotekës, që është një ambient i thatë me temperatura Kontroluara, të kontrolluara, mm -hmm. uh, -huh. hapë me njerë uh, sepse kështu e kërkon procedura, uh -huh. ne kemi protokollet tona uh, që në momente, dhe me thotë të situatave emergjente, kemi protokollet pa tjetër, uh -huh. biblioteka punon e gjitha në bistë e protokollet. Uh -huh. kam një pytje, e, uh, qarkullojnë në uh, këto dit fotot e librave të hapur, është të thjesht një procedurë, është është një procedur, është, është një, një procedurë, ëh, uh, Në qofë se e keni vënë rrë, ndo është ta edhe e opinioni publike ka parë gjatë kohës që Zonja Aslani, dritoresha e bibliotekës komtare, dha e, uh, intervistën ose e, uh, konferencën për, për shtyp, sh... për shtyp uh, më pas në ekran kishtë pami të pami ilustruse. Dhe ishën pikërrisht video tutoriale të bibliotekës komtare, bibliotekës e kongresit Amerikan, të cilat uh, janë në ndihmë për gjithë E bibliotekat e tjera. Dhe me thënë janë video si e trajtojnë ata e librin e lagur. <laughs> dhe pikërisht mbi të tila standarte, e jemi e, mbështetur edhe ne që kemi kryuar edhe protokole tona, por që kemi proceduar edhe me punën. Dhe me thënë janë thjesht e, procedura standarde për tharjen e, e librave okay. që janë me materiale letër. Duhen krijuar korrenta ajri, duhen të kesh e, e, sa më shumë ventilator, të jenë temperaturat e ajrit sa më të ulta, mm -hmm. do të thonë të rritet qarkullimi i ajrit, që oh. mos krijohen pastaj kontaminime të mykut edhe uh, mikroorganizma të tjerë që uh, favorizohen nga rritja e lagështirës. Kemi marr edhe uh, masat për uljen e lagështirës ambientit, sepse uh, ditën e parë koha ishte në favorin ton, pastaj filluar përsëri rreshjet, ngrihet lagështira në ajër, po kështu ngrihet. Megjithatë ne kemi marr masat kemi ullur në maksimum temperaturën, në mëndë temperaturat duhet jenë normalisht në uh, 20 gradë, mm -hmm. 18 gradë Celsius, uh, kemi apur gjithë kondicionerët, gjithë uh, kemi marë edhe nga uh, ndim, edhe nga uh, të tjerë, për shumë buldje kam pasur uh, pra, të pranish aty një specialiste të restaurimit të arkivës së shtetit, e cila mm -hmm. pas situatën dhe tha më vjen keqë, Po, më vjen tha, po ju, tha, i pas keni marë masa tha, Do thonë, më vjen keq për veten sa që nuk mund t'ju ndihmoj dot, pasi ju i keni marr masat kaq shumë sa dhe kaq mirë dhe në përgjithësi 80% e librit ne tani po mbledhim librin e mbledhim e that, sepse libri nuk duhet të thahet në maksimum, pasi ai pastaj nuk presohet dot. Do thonë mm. procedurat janë këto. Merret libri lagur, mm. shtrohet mbi letra t'hise, vendosen letrat t'hise që mund të jenë sepse janë çfarë përdorin letra guzhina. Letra guzhine. Ai letra guzhina edhe letra higjienike mund të jenë, domethënë duket kështu okay. si paradoksale, por që ato janë që thithin, domethënë me absorbent. Okay. Absorbent, po, absorbues, dhe, dhe vendosen si sanduic. Dua të shpjegoj procedurën sepse është një procedurë që ndoshta duket si është arake, por që është procedura efikase. Correct. efikase, okay. vitë me atë procedur mund të thajen librat. Ne nuk kemi mundësin e uh, dhomave të mdhaja të tharjes. Nuk ka nask një vënd në Shqipëri dhoma tharje për tharin e libret. Nuk i kemi këll që të si shtetë, do më thënë, si vënd. Dhe faktikisht, edhe në Amerikë, gjatë kohës uh, Tsunamit, u përmbyto në bibliotekat, mm -hmm. dhe pati dhome kolosale, dhe pjesa më e madhe procedurat të tila ka në qëndë me dhënë të shpëtojt, shfarë të shpëtojt, sepse uh, me kur të tila zjarri dhe uji nuk janë, do të thënë, nuk... forca madhore që janë dhënë për kontrata ato. Miqë të dashur, jemi live në Kafein, siç e jemi çdo nga ora 7 deri në 10 tani po flasim për bibliotekën kombëtare, ka qenë një debat i nxehtë për dëmet që u psuan pas zjarrit na erdhi për mbytyja nuk po gjen rehat biblioteka kombëtare një gjë që më shqetësoi ishte një tjetër deklaratë për një godinë të re Bibliotekë me kull apo nuk është ky rasti ja, un nuk kam dëgjuar sporadike, do të thonë nëpër media, nuk e di, do të thonë sepse ne nuk dimë asgjë. ë uh, Me gjitha dhështë ato, me gjitha ato, me gjitha ato, me gjitha ato, me gjitha me gjitha ato, biblioteka ndërtojnë bi standarte. E kuptu. Dhe ajo është jashtë do standarti, pavarësisht të ne jemi munduar, dhe me thënë që në vitet e djetë, ajo ka vite që, që shë standarte për? Që në vitet e djetë, ka filluar vendosja e rafteve imaginare, gjithë thot rafte imaginare, dhe me thënë, libri mos jetë në rafte aty ku i takonë, por janë krijuar koridore në tokë. Prandaj dhe është lagur libri. Sepse pa mundësia për t'i vendosur në rafte, hapsirat janë bushur, botimet janë shtuar, ajo nuk është menduar, dhe me thonë, është menduar në vitet gjashet kërshë nërtuar si, si pra struktur, por, dhe me thonë, bibliotekat, dhe kjo është krisa ambjente vëshku dëmë botë. Do të thonë nuk është vetëm në në Shqipëri, është kudo në botë. Megjithatë, duan marr masat, ne ato duam, ne duam të punojmë kushte Optimale. normale, normale, sepse ato gra që punojnë aty janë heroina. Sa është dëmi? Nuk mund të nuk mund të nga flitet për, për nuk mund të flitet për për ndonjë dëm sepse janë 12 mijë njësi të lagura. 12 libra, është shifra 12 mijë njësi, po po, 12 mijë ne i kemi për për ditë në përduar. Janë 12 mijë njësi, më shumë janë, së shumti janë tekste muslimore, libra me pralla për fëmi, janë botime të 15, 10-15 viteve të fundit, që janë normalisht të rikuperush, me gjitha të ne i kemi rikuperuar. Sipse tani jemi, dhe me thënë duke, mbledhur libra të thatë, dhe kemi procesin e presimit. Dhe procesi presimit është vendoset librat në, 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 një hapsirë, në një hapësirë të sheshtë mm -hmm. dhe vendosen pesha mbi të. Me thon, po manuale. Zgjidhje manuale kështu, jo kështu i bën edhe bota. Në qoftë se bëhet presim, në qoftë se bëhet presimi automatik, është në, është ndonjëherë, është vështirë, sepse pasaj dëmton librin. Kush është libri dëmtuar që është i lagur? Në, dhe të, dhe ajo ë uh, lagja e e librit ose tharja, tharja e librit nuk duhet të arrijë në maksimumin e vet. Pasi është si lokura kur digjemi në plazh, mm -hmm. nga nxeta, ose kur i mbajmë im duar gjithmonë në ujë që bë mëhen, ashtu është edhe edhe fibri, domethënë regjet, dhe duhet lënë në një lloj lagështire të tillë që pastaj të kemi mundsinë për ta presuar. Ndërkohë ne a, jemi e kemi në monitorim të vazhdueshëm situatën. Kontrollojmë, jemi ndarë me grupe pune, domethënë sepse kështu i kanë protokollet. Që në momentin e parë fillon ndarja me grupe pune, vendosen supervizorët dhe çdo uh, që monitorohet situata, kontrollohen librat, kthehen faqet për t'u tharë, kontrollohen librat sepse duhet par pasaj dhe ritja nëse kemi zhvillime të mykut, sepse myku është gjithmonë pranishëm në biblioteka sigur, dhe mikroorganizmat aty ku ka ne kemi biblioteka në shtëpi që nuk i kemi nato për masa My, dhe i kemi të. dhe bakteret janë pranishme edhe në për spitalet, jo vetëm në bon, biblioteka e kemi marr specialistë për këtë punë që i kanë parë dhe po mbajmë në monitorim situatën që mos kemi Zonja, të tilla problem. Sa do jetë numri i librave të pashpëtushëm? Nuk mendoj se do ketë. Edhe në qoftë se doket, pes, dhjet, e, thonë, do ketë, mund të jenë 5, 10, domethënë do numërojnë me gishtat e dorës, por nuk besoj se do ketë janë të tërë, domethënë nuk besoj. Okay, janë të tër okay. pjesën uh, më delikate që kemi pasur. Uh, librat që mund të ngjiten sepse janë këto librat me ilustrime që janë me atë po, materialin e shkëlqyshëm, normalisht ato po të futen në ujë, ato Shkild, uh, jo, mblidhen, nuk rrjedh bojë, mm -hmm. po mblidhen me njëri tjetrin mm -hmm. dhe krijohet një tharje ah, dhe një po, po, po. një ngjeshje e e faqeve me njëra tjetrën që nuk hapen. Mm -hmm. Këto pastaj i kemi çuar për trajtim specializuar në repartin e restaurimit. Okay. Ato futen në tretësir për sëri dhe edhe librat për shumë në, në bibliotekat e Amerikës që u bë mbytja librat ishin të baltosur të të morën dhe u futën në uj shplahet libri Qërt. dhe pasaj fillon procesi tharjes thënë, qenë... dhe procesi tharjes më optimali është me uh, air drying i thonë uh, ësht është tharja, thon, në, në literaturë është tharja, do me thënë, në, me air po në Në natural. Do me thënë, me korrent ajri. Do të thonë ka qenë shumë i rrezikshëm zjarri që ra në bibliotekën kombëtare së përmbytyja. Po për po, po nivelin e Po po. Apo sa ajo është pak. Absolutisht po. Do të thonë ajo e zjarrit ishte dhe megjithatë edhe tek pjesa e zjarrit ë uh, ne kemi punuar shumë me restaurimin mm -hmm. dhe pothuajse do të thon ishin ato që u dogjon dhe do të thon shifrat buon. që kanë dalë uh, që dhe u shkrumbuan por pjesa pjesa tjetër megjithatë Por ato janë marr të tjerë persona që japin mm. që japin shifra. Domethënë se cili ka të punën e vet në bibliotekë, jemi okay. të specializuar. Jo sigurisht, sigur, në... ju e keni normalisht një listë librave dhe ato janë libra. Për të ka dalë drejtoresha edhe me deklaratë për shtyp, jo, për ideal edhe në. Jo, ka mundsi për të rekuperuar ato tituj apo. Edhe po, ato po, po, që janë pa shkumbur. Patjetër, patjetër, sepse kanë qenë edhe uh, fatmirësisht kanë qenë të rinj. Mm -hmm të vezan tituj të rinj, nuk kanë qen tituj që pastaj dua një detaj të shpjegoj. Biblioteka ka arkivën e vet. Uh -huh. Dhe vlerat e rralla. Arkiva do të thotë që çdo titull nga çdo botim që del në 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 botohet në, në Republikën e Shqipërisë ruhet në arkivë të tjerat pasa janë kopje, janë katër kopje të tjera që ruhen në fondin e përgjithshëm, që janë për lexuesit. Që janë më të rrezikuara. Dua dua të sqaroj diçka. Jo, do të thonë pjesa arkivës është do të thonë në nivele maksimale sigurie. Okej. Okay. Në nivele aty dhe e nuk, e nuk është prekur as asnjëherë, asnjëherë. Do të thonë që aty ku ruhet trashëgimia jon. Pjesa tjetër pasaj është fondi i përgjithshëm që nxjerr. Dua të të ndaloj në një moment. Biblioteka kombëtare ka edhe rolin e bibliotekës pasur deri tani dhe rolin e bibliotekës publike të qytetit. Kto dy funksione duan ndar. Mm -hmm. Prandaj ka ndodhur, do të them dhe kjo, kemi dhe këtë lloj mbi ngarkese në bibliotekën kombëtare. Bibliotekat kombëtare në asnjë vend të botës nuk, ja nuk, shërbejnë edhe për një lexues të thjeshtë. Mm -hmm. Bibliotekat kombëtare kanë qëllim tjetër, kanë qëllim shkencor, metodik, pune, do me uh, uh, të them punohen, punojnë uh, njerëz ndryshe nga komuniteti okay. i përgjithshëm. Tirana ka nevojë për bibliotekën e saj të qytetit. Siç janë bibliotekat publike në Përlagj, duhet një bibliotekë e madhe. Dhe atë mund ta furnizoj biblioteka kombëtare pastaj me libra dhe çlirohet dhe ajo jo nga që, nga, nga mbi ngarkesa e saj. Jo vetëm që do të furnizoj me libra biblioteka kombëtare bibliotekën e qytetit, por dhe aty mund ta bëni kullën dhe ta lëm rahat dhe këtë godinë në qendër të qytetit, po bësh aka zonja demo, do i lutesh atë të vendosni të kufjet sepse bashkëpunëtori i Devi ndodhet te biblioteka kombëtare do të na përshëndesë që atje Dave, më të gjonë? Mirë më gjesë, Flavio, më të gjonë? Mirë më gjesë, mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Më direkt tashmë nga biblioteka, jam këtu në ambinet e jashme, pasi biblioteka është mbyllur normalisht, dhe mm -hmm. është të vendosë në dherë lajmërimi që nga data 25 e më datë të vjetë Biblioteka do qëndrojë më bëllur. Për të që atë kohë, si po qëndrojë a këtë mërë, asit të kohë me shumë qytetarë të cilët po vindë dhe po ankojën, për faktin sepse, biblioteka është më Shumë letëzues që në ora nëndë, okej, okay. Edhe çfarë ishte thon ata më tepër? Është për folën këtu. Në faktin se do dëmi... të në fakt po vin të intereson më së shumti për librat, pasi unë dua t'ju tregoj, unë po shikoj këtu nga dritare që librat janë në dritare duke u tharë, vetëm një moment fjalë të gjuzëm. Po. Sepse Që si shikoni pas me të këdritarët, janë të gjithë libra duke u tharë. Janë mm, ja, në për dritarë po se diskutuam to, tash... që duhet të ajrosja naturalit. duhet të ajrosja naturalit dhe normalisht po të shikoni ka ro nivelli, sepse ne kemi mbledhur pjesën më të madhe të libra mm. dhe. tani janë ato të fundit që po, po qëndrojt, punohet non stop rrra, me dy turne, punohet non stop me okay. dy okay. turne, do të thonë janë të organizuar me dy turne, ka supervizor në të dyja turnet. Dakor. Dhe punohen sipas procedurave standarde dhe protokolleve standarde që kemi. Dave, të falenderoj për këtë lidhje direkte, dy kërkesat të fundit kam për ty. Uh, mi përshëndet zonjat dhe zotrim që janë në punë në këtë moment dhe po mundë vidh ndonjë libër të hajrit, një mesazh shumë interesant. Jo, ja, nuk vidhet një libër, sepse kemi kushte sigurie, megjithatë, un doja që ti drejtohesha të gjithë lexuesve të bibliotekës që të na mirë kuptojnë. 30. Sepse, sepse ne për ata punojmë faktikisht. Mm -hmm. Por që ta bësh një libër të qatshëm për lexuesin duhet një punë shumë e madhe. E kuptoj. E kuptoj. Dhe do të thonë ne punojmë fort pandales. Okej. Okay. Ke punuar edhe me orë të zgjatë. Unë për veten time për shkakun kam punuar nga mëngjesi deri në fund. Kam mbyllur bibliotekën. Mund të kem bërë ndonjë pushim në drek? Sepse e ndjej për detyrë, e ndjej kam obligim moral kam dëshirën e madhe për të punuar, për të sjellë ato libra ashtu në gjendjen si ishin. Do thënë të gjithëve na vjen keq, por janë disa gjëra që ne nuk i kemi në dorë dhe ndodhin. Një shikues kafein të kafeinës ka asgjë, por Një shikues të kafeinës ka një pyetje uh, nuk është sigurisht çështja më etike, por thot, përshëndetje do e ta pyesja zonjën, a i keni vëllimet e librit një tragjedi amerikane të Dreiser, Theodor Dreiser dhe ai janë lagur apo jo? Jo, nuk më ka kapur syri në në këtë në të gjitha ato libra që kemi parë por që çdo botim është në bibliotekën kombëtare. Vëllimet e Drajzerit nuk janë lagur, do ndjekim një insert në të tash më shumë, tash, shumë janë tekse mësimore, prandaj për fëmi nga ato libra që janë me vizatime, ka pasur ndonjë periodik për që janë të, të viteve të fundit, aman, gazeta, të, të tëra të gazeta, gaz, të, të tëra aman. gazetat janë çuar një kanë qenë shumë pak, thash numërohen me gishtat e dorës, jancuar të gjitha në repartin e restaurimit dhe po merren specialistët. Edhe atje punohet me dy turna. Por një shprehë thotë që gazetat e sotme janë mbeturina nesërme... të nesërm. Megjithatë gazetat në pjesa më të madhe e materialeve uh, periodike uh, janë të digjituara në bibliotekën kombëtare. Mm -hmm. Një pjesë janë online, pjesa tjetër pasaj është filluar me shtypin më të vjetër, pjesa tjetër pasaj është uh, e ruajtur në bibliotekë dhe ata që kanë dëshirë në përmjet kërkesës elektronike që qaset në përmjet faqes elektronike të bibliotekës komtarë mund të bëjnë kërkesë në brënda 24 orve i ofrohet uh, shërbimin e prende po punën forë që tapit biblioteka dhe që të ledzusit të vim prapë në bibliotekë. Zënjë temë ju falenderojë